Donald Trump ka reaguar në rrugë ligjore ndaj bastisjes që agjentët e FBI si bën rezidencës së tij në Mar-a-Lago në Florida. Ish presidenti ka bërë një padi përmes së cilës kërkon që dokumentat e sekuestruara nga Departamenti i Drejtësisë të mbikëqyren nga një paletret ose një prokuror i pavarur. Reagimi Trump e cilëson ndërhyrjen e 8 gushtit të agjentëve federal që konfiskuan 11 dosje me dokumenta të klasifikuara, një lëvizje tmerrsisht agresive dhe pretendon se ai u krye pavarësisht se ish kreu i shtetit kishte bashkëpunuar për javë të tëra. Aktualisht Trump po hetohet për keq përdorim të dokumentave të rezervuara. Departamenti i Drejtësisë ka argumentuar në qendrimin e tij se kontrolli ishte autorizuar nga një gjyqtar federal pasi FBI dyshonte se ish presidenti kishte kryer krim. Gjithashtu institucioni në fjalë ka deklaruar se do t'i përgjigjet në gjykatë reagimit të Trump.